Ron, pay any money? Woohoo, shut up. Siamo in Tivat, Porto Montenegro, vendi speciali te misti mi erdem pak visit. Ciusch, ma zio pure! Arjan, qui è mare, ci gazi vizra, ti ne per Croazia, ne, ne. Tash erdem pak të malzi, po shkojmë që tjetë do i arora në kanë thirë sonte. Me që përsha vete sati sati. Qysh? Son Paris, son Milano. Son Paris, son Milano, beti tina. Son Paris, son Milano. Që nani? Oj, që ki, që e ka bën? Që e kalon? Mirë? Mirë. Që Alina, po atje o që ka flajt dhe ishtash. Mirë i mjarë dhe ishtu. Oj, qiki! Oj! Kja rusizat? Ha?
Ca. Chiama să întâi de-mi scucea toate ele în tine? Regent. Tu iochtă-ți.